20 pas rënjes së murit të Berlinit që ndau për më se gjysmë shekulli botën në dy kampe, agjencia gjermane Deutsche Welle i ka kushtuar një dokumentar këtij momenti historik që bazohet në dëshmitë e 12 personave për 6 shtetet ish-komuniste, të cilët përjetuan në rënjen e Perdes së Egurt në pozita të ndryshme. 9 nëntori 1989, një pikëthese për të gjithë globin e veçanërisht për të gjitha shtetet në nomenklaturën komuniste, përfshi këtu edhe Shqipërinë. Cilësohet nga avokat Spartak Ngjela, i cili në kohën e rënjes së murit të Berlinit ka qenë për te hekurave në burgun famkeq politik të Burelit, si dita që tronditi regjimin më obskurantist të Evropës. Regjimi i Tiranës, Ramiz Alia me stafin e tij, ishin kaq ignorant sa nuk e kuptonin. Muri i Berlinit binte dhe ata flinin nën mur. Kjo është figura që mund thuhet për ata ignorant që nuk e kuptuan që komunizmi po binte. Frika ishte e madhe në Shqipëri. Prandaj u duk sikur ishte amull, kurse ne që prisnim e kishim të ndryshme optikën nga këta që ishin jashtë. Ndërkohë Neritan Ceka, një arkeolog i njohur në atë kohë, i cili ka patur rastin që të ndodhet pas pak ditëve vetë prezente në Berlin, thekson se i friksoi një sistemi që mund të zgjaste përjetësisht. Dhe unë si historian e dija që diktaturat nga njerë zgjasin pa fund. Sidomos kur izolohen, si që është sot diktatura Kubës për shumë. Dhe si historian e vuaja këtë moment, isha në kontakt me studentët, në shtator, fillon atë e leksionet, i pja leksionet e arkeologjisë, dhe shikoja një heshtje dhe këtë studentët, ati ku unë prisja. Edhe shikoja që s'kishte reagim. Dhe ka qenë një mrekulli, dita, e ditë e bekuar, pra kur dëgjova nga shtëpia ime, që kam shumë afër qytetit studentëve, dëgjova thirrjet e studentëve. Ishte me të vërtet një mrekulli e Zotit. Në konkluzion të këti dokumentari, ku një fokus të veçantë zë edhe Shqipëria, rënja e sistemit komunist në Shqipëri u shënua më 20 shkurt të vitit 1991, kur demonstruesit, pasi çan barikadat e ushtarve, rëzuan statujën prej bronzit të diktatorit Enver Hoxha.